E di që jeni duke të pritur një të ftuar që na premtoi që do vinte. Siç u thash, mesazhi është çuar të enjten dhe është lënë seen. Për temën e kombëtares jemi me Ilirian Alliun, ish lojtar i kombëtares shqiptare. Objektivat janë kualifikimi, nuk janë të shkojmë play-off. Fundi i rrugëtimit Silvinjos si kuqezi? Duka ka të njëjtin lexim, I ka ngec në dorë. Trajneri nuk ka shumë dorë, meritë kanë lojtarët kur fitojnë. Po tani kur humbet, për ça vihet faji te trajneri dhe nuk vihet po te lojtarët kur humbasin? Mm, nuk është se pres që po erdhi Muçi ne do fitojmë, nuk varet nga kjo. Nuk e uroj. Nuk ka bindur me lojë Silvinjo. Kam dyshime të forta për Silvinjon, a është i aftë mendërisht të mendojë kaq gjëra apo jo. Urojmë kur të jemi botëror, Kur të urojmë kur të kalojmë jemi botëror. botëror, të jesh prapë këtu. Unë uroj që të vij t'ju kërkoj ndjesë për Silvinjon mas ndeshjes me Poloninë.